Panariti që nga lashtësia e derimësot ka qenë dhe mbetet fshatimi i madh i krahinës së Vakëfeve, i ndodhur në njësim vithkuq të Korçës, i cili krahas sakrificave të pafundme për lirinë e këtij vendi, ruan në kujtesën e vet edhe plagën e madhe e të thellë të para një shekulli, që ndryshe njihet në ato anë me emrin Masakra Greke e Panaritit e 10 korikut të vitit 1914. Nga mbi 500 shtëpi që kishte Panariti në 1914-ën, rreth 70 prej tyre ishin krishterë. Në muajt prill dhe maj të 1914-ës, vetëm këto të fundit që ndruan në fshat, të tjerat u larguan si muhaxhir drejt Tomoricës, Mallakastrës e Ullishtave të Vlorës, për të shpëtuar masakrave që grekët kishin filluar mbi të gjitha fshatrat e Shqipërisë juglindore. Në historikun e fshatit Panarit, bëhet fjalë për një bilanc të tmerrshëm gjatë masakrave, 374 vetë, bura, gra, fëmijë e pleq të therrur, u rrëmbyen e u morën si robina, më shumë se 40 nuse e vajzat e reja, u dogjën dhe u bën shkrumbe hi 150 shtëpi, qindra e mira bagti të therura e të ngordhura si mall pazot, 76 persona të vdekur si muhaxhir, rrugës për në Ullishtat e Vlorës, në luftë me forcat greke ran 17 luftëtar të çetës së qazim Panaritit. Sot në prag të 110 vjetorit të kësaj masakre, panaritasit nuk kërkojnë as hakmarrje, as shpagim, por të paktën nderim e respekt në shkallë kombëtare ndaj gjakut të martirëve, futjen e masakrës në histori, një memorial edhe më dinjitoz përveç atij që u ndërtua nga shoqata adetare Vakëfeve më 13 korik 2014 në përkujtimin e 100 vjetorit të saj. Brezat e sotëm e të nesërm duhet të dinë mirë çfarë është luajtur në kurrizë të paraardhësve të tyre, mbi të gjitha të mos e braktisin vatrën e etërve bashkë me trashëgiminë historike e kulturore, e ëmbël apo e hidhur qoftë ajo.